Në mbledhjen e fundit të Këshillit Bashkiak, e cila u zhvillua mes ditën e së mërkurës nëpërmjet mjeteve të komunikimit elektronik, u miratua edhe një vendim i cili kishte të bënte me buxhetin e Bashkisë Durrës të vitit 2020. I listuari pesti në rendin e ditës në të përcaktoi. Për disa ndryshime në vendimin e Këshillit Bashkiak numër 647 datë 23/12/2019 për miratimin e buxhetit të Bashkisë Durrës 2020, si dhe projekt buxheti nafatmesëm të Bashkisë Durrës për vitet 2020-2022. Adrianet kërkoi informacion më të detajuar për këtë vendim pranë Këshillit Bashkiak. Sipas kërkesës zyrtare të autoritetit vendor, është bërë paksimi dhe shtimi i fondit me vlerë 65.978.483 lekë. Më konkretisht, ndërmarrjes rrugaj është hequr kjo shumë që do të shërbente për blerje betoni për riparim rrugësh, blerje asfalti për rrugë urbane dhe rurale, blerje materiale inerte për riparime për rrugë urbane dhe rurale, blerje makineri vizimi, blerje automjet transporti për zier, si dhe struktura të përkohshme për realizimin e punimeve në objektet e banimit të ndërtuara para vitit 1993. Shumë e paksuar do t'i shtohet së pari Bashkisë Durrës për rekonstruksionin e shkollës 9-vjeçare Armath Manës dhe rikonceptimin dhe rikonstruksionin e shkollës së muzikës Jan Kukuzeli. Së dyti, do t'i shkojnë ndërmarrjes së shërbimeve komunale për blerje automjetesh, ndërmarrjes komunale plazh, po për blerje automjetesh, si dhe ndërmarrjes rruga për blerje makinerie.